Përshëndetje nga kuzhina Nerit, shpresoj të jeni mirë gjithë, ju përshëndes përzemërsisht, kam mungu pak me receta, kam gatu po ashtu, por nuk kam posa edhe shumë ku, sepse ja kum kushtu pak vetës familjes. Sot kam vendua se përgadit për drek një pite me patate që bëhet të për eshishme. Përbërës që na nevojitën spori për brumin janë, 1 kg me mil, këtu i kam 500 ml me ujtën grohtë, ta shë shikujnë aso na nevojitën. Mandej nevojiten për mbushjen 12 patate, i kemi pastru me ujë, i kemi grymë në gryse. Një lugë të gjelës jo plot na nevojitet me krepro për brumin. 3 qep mesatore, i kom gry po ashtu në gryse. Një lugë të gjelës biber të kuq, këta janë për horqin pro për mbushjen. Një lugë të qajt me biber të zi, si dhe gjys lugë të gjellës me krep. Këta janë përbërse që na nevojitën pra për mbushjen. Ta shfillojna me përgatitjen edhe vaj si gjithmon ku ka verdisën spari pra patatët. Ta shti shtojna ujn, jo krejt, edhe lëqojna mikserin mandej me përzi pra edhe brumin. Ose me dorë pra përgatitjen brumin, nuk ka e bidja. Shkojnë atë pak ujë, edhe ujnë që nga kam beto, 500 ml me ujë të ngrafti, kom që i gjithë sejta me 1 kg me minut. Brumi është gati, tashti e nolim pro mikserin, për 500 ml me ujë të ngraft, i qesim pro 1 kg me mirë. Tashti e morim brumin, e në gjeshim me dur. Në moment tjetër kemi mor një të njëre ose një tigan. Ashtë i filloj me kavëllisin e patatëve. I ndojna kulesht. Ta mon pite tradicionale pra që i të hëllojna petat vetë. Nga këtë brumë pa, i kemi ndo vatë kuleq. I rukullisim shtu edhe kuleq. I rënditim. Edhe i lomë të pëshuin pro, dheri sa të ka vërdisin edhe patatit pro. I kemi rukullisë dhe kulesht, ashti i mbëllojna me një salvet postër që të pëshojnë pra pak, dheri sot i ka vërdisim edhe patatët. Në të njire, ose të tigan, hedhin vaj. Pasi që kemi hedhë vaj në është nëzirë pak, i morim qepë. Ka vërdisim qepë. 3 qepra.
pasi kim ka verdise dhe qep, tashti i shtojna edhe patatet që i kemi gry, me gry se to. Krejt në fund, kam arru me përmen, ose me cek, ja qesim 200 gram me hopla, ose ojk, ose një shmand, ose këto pra shlagzane në Gjermani. Përzien, të ashtë e mirë, ka vërdisen edhe patatet e gryra me qept, vetëm sa zbukëm pak. Ju edhe shumë pra me zbukë. Se i kemi kavërdis patatet për 5 minuta pra me qept. Ta shi hedhim edhe me lmesat kripen, biberin e zi, edhe biberin e koq. I përzina. Plat. Tybe, une nuk e nvaj me mish këtë pite, tepër e kam qëtë. Shumë e shesh me bërë. E kemi përzi edhe erza, tashtë e kemi qitë pra me lmesat, tashtë e largujna edhe të njërën prej zjarë. E kemi morë tashtë i patatët e kavërdisëra, e kemi qitë në një tepsi prej të njërës, tashtë e morëm 200 gram pra me kupla, ose shlagzane, ose mozë të lopës edhe ma mirë, ose një krem fresh, ose një shmand, ose ojk, cilën e keni në frigorifer. Kërësoria njëma me qenë. Tashti i përzina. Mirë gjitha. Tashti kuleqt i zhbluna, edhe janë zbutur, ta manë, edhe janë nisim bismila e një ka një i të lojna. Ashtu që shkom qef me të fëllu, gjithë kom qef me të fëllu, dhe së përtoj, edhe pse doj herë kom qitë me peta bleme, se do mos vështë Kosovë, si jo kësha preferu me ble, atje shumë të mirë, ata mën e të fëllujnë mutra shqiptare. Këtu ju, ta shti të fëllujnë apra, petat me të fëllusë. Tepsin e kemi lynë me vaj, si dhe mos për fillestarët nuk është as pak e vështirë me të vërtet, unë vetë ju mësu prej tezës, prej gjyshës, prej nëmës e di vetë, si kur fëmi 10 vjeqare më konë kërë këmë të hëllu peta tezës i këmë një mu. Dhe kur gjosë më ka rafë keqë, sepse sot tezë janë Kosovë, nere është në Gjermani, ishtë duf më nejtë, vetë me huje.
Të i prit pushimet. Kështu, elhamdulillah, duhet të kemi mësohem edhe kërkosh nuk o lindi mësohem. Hapim propetat. Ko gjatë në dhoja, pra. Shikni. Tash e morëm një sofra bez edhe e qesim petën pra tash të e morëm edhe porqin edhe ja qesim pra peta një nga një kështu të lovën dherin fund edhe i lyna e mështjelim edhe petat gjysën një anë, gjysën tjetër anë e morëm të pësin e lyrë në vaj e mështjelim si kërse pitën rrëthënike që i pëjme ne ka ona dugajgjinit ose kolpite që shithoni në omën tjetër Kosovës që shdo në qunën, kështë pra e mështjelim tashti i të lojna pra gjitha pitë si kurse pitën e parë Tash petat i kemi të lullë gjithaj, kemi rëndit në tëpsi, tashti e prejna piten, e lyna me vaj edhe e shtina më pjek, pra në furtën, zero në temperatur 230 gradë. Tashti e bojna prerin. Fura është në zero, mirë. E lyna me vaj për mi. Edhe shtina me njëherë me pjekë. Tash e lyna për mi me vaj. Tina promba se kemi ly edhe pitën prom me vaj për mi në furnë temperatur 230 gradë me pjek. Edhe pitën e kemi hek prej furrës, e kemi pjek prom temperatur 230 gradë për 25 minuta. Ta shti e qesim pak uj për mi, e spërkatin për mi pro pitën, e mbulojna me një salvet edhe lem të zbutët.
Kjo ishte receta që desha me ndo me juve, sidomos për fillestoret është një pite me shije super e ka me të vërtet javlin ta përgatit një. Juve ju përshëndes për zëmërsisht, falim derit për çdo pëlqim të recetat mija, falim derit për komendet e bukura, deri në recetën e radhës, nga kuzhina Neri t'i them, miru pofshim!